Fajn. Dhe merë veshje dhe? I shkova në shtëpi për t'i kërkuar bibliotekën. E dini që i kishe marrë librat e papajt? Po, e mora vesh më... Në basë 90-ës? Jo, e kisha e ma për para. Po. Ma kisha thënë dikush tjetër. Mund të them, eksakt e mora vesh në 90-ën, kur ishte nipi i gruas të ti në Gjermani, kishë në ardhë me i grupë artistik për i shfaqje. Po. Dhe shkova i pash në Paderborn, në qytet atje. Pas ta i shkova i takova. A i më tha, si e keni emni ju? Që keni ma nush për shkëpinu, thamu? Ne ti thash me këtë mosh që keni ju, baba ime, shtash. Ba, tha, kam zbritur, tha, një kamion me libra, tha, në libra, në tek shpia e Siri Qarçanit, ku i toj ato volumet e lidhura bukur, tha, të Balzaku, tha, të këtyre klasikve, tha. Ajo, ishte, ajo, inicia më e sakt, i shkova drejtë në shtëpi. I shkova në shtëpi? Po, i shkova në shtëpi, e kishë ndarë me një person tjetër, se kishë hapsirë të madhe në ato apartamentet e Shalvarës. Kjo ndodhi diku nga fillimi 90-ës, apo? Nga viti 92, kështu, mund të ketë qenë. Dhe ja kërkova këto libra. I the kush ishe që më vendin e parë? I thash... Si reagoj? Ju dridhë, si e kapi si Parkinson, filloj të dridhët, da të bëj një kafe, të s'ka marrë për kafe, thash ka marrë për të marrë librat që më keni marrë. Nuk e pyet e fare, pse u dënua baba im, pse u pushkatua zë? Ja thash në fund fare, do të më bësh edhe një ndër, thash, të më tregosh ku i kanë pushkatuar, unë s'ti gjo, tha, unë a ka marrë vesh këshu nga rruga, tha, unë dha më blëm kartë, keqë shumë bilës ta përmanu, se ka qenë një njeri, tha, me kultur, një buri urt, tha, një ashtu, tha, e ka pas njohur, tha, edhe atëhere, nuk ishte, nuk më në thush që është nga ato, që ishte njeri, që kishte një organizim të lartë, do me thonë, psikik, sepse edhe në momentin e fundit këto nuk ndjenë as pendim, as gja. E dinte ku ishte Varrosi? E dinte, kishte firmos me dorën e vetë për shkatimin, ishte prokurori i qështjes. Dhe nuk ta tha ku ishte? Jo, më vonë, gjetëm dokumentat. Atë dosje që kishin falsifikuar, ose si ishte reale, aty ishte dhe firma e këti Qarçanit. Shkuan të i dervistojnë, ka shkruajtur dhe,